Sot, edhe njëherë, koha i dha të drejtë Partisë Demokratike në betejën në mbrojtje të interesit publik. Dy vite më parë, nga kjo foltore, ne kemi denoncuar aferën korruptive që fshihej pas tenderit të Ministrisë së Brendshme për uniformat e policisë. E ja t'ja kujtoj. Shkelja e të tilla garancive ligjore është tregues direkt se kemi të bëjmë me një aferë korruptive. Kemi të bëjmë me një pazar mes atij që drejton Ministrinë e Brendshme dhe klientët të paracaktuar për favorizimin e të cilit ngushtohen ditët e garës dhe shmangen konkurentët e vërtet. Shkelja flagrante e rregullave në këtë tender 30 milion euro të uniformës së policisë tregon se kushtet ku operon sot prokurimi publik në Shqipëri janë kushtet e një pazari mafioz. Atë kohë, Sandër Lleshaj tha se ne po shpifnim dhe se nuk njihnim ligjin në fuqi. Madje ministri Ramës, i cili ka shpenzuar 350 euro nga taksat e shqiptare për një kapele, shkoj deri aty deri sa ta padiste Partinë Demokratike për shpifje, duke kërkuar për gënjeshtim të deklaratës dhe shpërblim në shumën 1 milion lek nga Partia Demokratike. Paradoksalisht, teksa sot, e vërteta po shpaloset për para shqiptarve, gjyqi i ngritur nga ata të cilët vodhën miliona euro me një tender, vazhdon akoma. Sjellja në kujtes e momentit parë të denoncimit të kësaj afere është një ilustrim i domosdoshëm për të kuptuar jo vetëm pafytyrësinë e atyre që teksa vjedhin e kërkojnë të mbyllin gojën e opozitës me gjyqje propagandistike, por edhe shënjestrën e vërtet që duhet të ketë ky aksion. Sigurisht, çdo person i cili shkel ligjin duhet të dalë para drejtësisë një orë më parë. Por është e qartë që për gjithë shqiptarët se një aferë e këtyre përmasave nuk mund të kryhet nga zyrtarë të dorës dytë. Partia Demokratike është në DNI për faktin që Ministria e Brendshme është njoftuar për këtë operacion 3 ditë më parë, duke u dhënë të përfshirë në këtë aferë të gjitha mundësitë për të fshehur provat. Ndërsa Edlira Naqellari, drejtoresha e prokurimeve në Ministrinë e Brendshme, e njohur dhe si një person pranë Ramës dhe emëruar në këtë post prej tij, u largua 8 ditë më parë nga ky pozicion. Të gjitha këto përbëjnë këmbana të forta alarmi për dekonspirimin e operacionit, nëpërmjet të cilit përgjegjësia për milionat e vjedhura të mos mbrijë në nivelet e larta të qeverisë. E kjo është e pafalshme, sepse nuk ka shqiptar që të mos e di se një operacion korruptiv i këtyre përmasave nuk mund të ndodhë. Nuk mund të ndodhë pa përfshirjen e sekretarit përgjithshëm të Ministrisë Brendshme, Lleshaj dhe Ndreca. Një operacion korruptiv i këtyre përmasave nuk mund të ndodhë pa përfshirjen e Ministrit Brendshëm Sandër Lleshaj. Një operacion korruptiv i këtyre përmasave nuk mund të ndodhë pa përfshirjen e vetë Edi Ramës. Goditja e kësaj afere nuk mund të konsiderohet e plot nëse drejtësia nuk troket. Nuk troket në derën e Lleshaj dhe Ndrecës, Sandër Lleshaj dhe Edi Ramës. Kthimi i Shqipërisë në një shtet të kapur nga korrupsioni, sikur se dëshmojnë edhe raportet e shumta ndërkombëtare, ka vetëm një përgjegjës. Shqiptarët që varfrohen përditë nga ky regjim i korruptuar e din se përgjegjësi i vetëm është Edi Rama. Shqiptarët e din. Peshku qelbet nga koka.